Lufta e Vietnamit ka mbetur një kujtim i largë, edhe i hidhur. Ishte viti 1955. Shumë ushtarak shqiptar në mbështetjet komunizmit aziatik provuan gjunglat e frikshme në aventurën e çmendur të diktatorit shqiptar. Janë shumë emra: Alonanaj, Islam Kapaj, Filip Meksi, Fadil Toçi, Mojsi Elezi e shumë të tjerë. Ata qëndruan 3 muaj, shkuan në frontin e luftës. I kanë parë me sytë e tyre bombardimet e avionëve amerikanë, të cilët i quanim imperialist. Aso kohë kishim të lidhur me Bashkimin Sovjetik dhe më pas me Republikën Popullore të Kinës. Është njohur si lufte e dytë e Indokinës ose lufte e rezistencës kundër Amerikës. Ishte një konflikt i përgjakshëm në Vietnam, Laos dhe Kambodxha, nga 1 nëntori 1955 deri në rënjen e Saigonit në vitin 1975. Vietnami i Veriut mbështetej nga Bashkimi Sovjetik, nga Kina dhe aleatët e tjerë komunist. Vietnami i Jugut mbështetej nga Shtetet e Bashkuara, Koreja e Jugut, Filipinet, Australia, Tajlanda dhe nga aleatët e tjerë antikomunist. Lufta zgjati 19 vite. Fatkeqësisht atje triumfoi komunizmi. Pas luftës dytë botërore, Franca luftonte kundër pavarësisë së kolonive që i kishte okupuar. Me famshme ishte ajo e vënjes së Vietnamit nën kontrollin e saj. Vietnami kishte minerat pasura në veri dhe plantacionet kauçukut dhe orizit në jug. Francezët dëshironin të përfitonin nga këto burime të vlefshme natyrore, prandaj nuk e pranuan pavarësinë e Vietnamit. Në vitin 54 francezët psuan një disfat të madhe, kështu që u detyruan të bënin marrëveshje. Në Gjenevë u mbajt konferencë ku diskutua për të ardhmen e Vietnamit. Në vëmendjen tuaj do sjellim prjetimet e ish ambasadorit shqiptar në Republikën e Vietnamit, pikrisht në atë periudhë konflikti. Periskopi i referohet Panoramës, e cila ka publikuar në presat e pashlyeshme diplomatit Maxhun Peka. Bujuni kurështar dhe dijoni. Isha edhe unë dëshmitar i asaj tragedie, përjetova ato vite lufte në Vietnam, ato vite të tmerrshme, ato vite që sot bëj pyetjen, a ishte e vërtet apo ndrakeqe. I përjetova bombardimet, shkatërimet, i pash avionet B-52, kështjellat e ajrit kur hidhnin bombat, kur mbillnin vdekjen, kur shkretonin gjithçka. I pash në ajër të përkrenar, por i pash edhe në tokë të gjunjëzuar, të kthyer në hekurisht e pavlerë. Edhe sot, në shtëpinë time kam unazë apo veprahti tjera të punuara nga artizanë vietnamezë, nga copat e këtyre avionëve. Avion të kthyer në relike, e pash rrugën Kam Thien në Hanoi, të kthyer në gërmadh brenda një minute, në mbrëmjen e datës 18 dhjetor 72, i pash eskavatorët që nxirrnin nga gërmadhat e saj rrugë Kufoma, i pash kur i fushnin në thas celofoni, i hitni në kamion për t'i varosur diku jashtë qytetit në varre kolektive. Takova rastësisht të nesër me një vajzë 12-13 vjeçare, në trotuar, afër ambasadave, që nuk dinte as qeshte as qante. Mësova se prindrit e saj kishin vdekur një natë më parë në rrugën Kam Thien. Ajo nuk dinte se ç'është fëmiria. Te prevogël në moshë për të mbijetuar, mësova se këshilli lagjes e strehonte dhe ushqente diku në qendrat e ngritura për fatkeqet. E pash shpitalin Kim Lien, njëri nga spitalet më të mëdhenj qytetit shkatruar, gërmadh, pash gropën e shtërmadhe, ku bomba e një natë mparë kishte rënë mbi një grop bombe të një natë tjetër të mparshme. Pash edhe ftesat për dasme një infermiere të spitalit, të shpërndara ndej këndej, dhe mësova se dasma nuk do të bëhej kur, ëndër bukur, ëndër në kolufte. Njoha një vajzë të vogël që priste vdekje në një spital lufte, kërkon të kreher të krih të flokët për të vdekur e bukur. Pash punëtorin e një miniere qymyri që kur u kthye në shtëpi e gjeti atë të shkatruar, gruaja dhe 6 fëmijë të vdekur. Shtrëngon të grushtat para gërmadhave, para sendeve, fotografive të fëmijëve. I pash pres, i pafuqishëm, i mbushur me urrejtje, vetëm urrejtje. Pash edhe robrit amerikan, pilot të kështjellave të ajrit, në konferencë shtypi kokulur. Nëse ndonjëri guxonte të ngrinte kokën, vietnamezi që e shoqëronte, që nuk arrinte me trup pas në gjysmën e trupit pilotit, i thoshte: "Ul kokën, i erob lufte." I dëgjova pilotët kur thoshnin emrin, mbiemrin, numrin e ushtarit, pash rrugë të shkatëruara, qytete që nuk ekzistonin më, njerëz të gjymtuar, pash që nuk pash në ato vite lufte. Sot bëj pyetje: pse? Kujt i shërbeu? Kush fitoi? Logjikën e sot me askush dhe askujt. Përse miliona të vrarë, të humbur, të sakatuar, të gjymtuar? Përse qytetet sheshuara, uzina, fabrika, ura, spitalet shkatruar? Përse vuaj, tjeuri, pasiguri? Përse rini pa shpresa, pa të ardhme? Përse rini pa lumturi? Përse të nuk mbarojnë kurrë, kur shikon se jeta vazhdon në një mënyrë krejt tjetër, kur shikon se si Vietnami ashtu dhe Amerika bëjnë të pamundurën për të forcuar marrëdhënien, për të forcuar miqësinë, për të harruar të kaluarën, për të harruar gjithë ata që kanë
heroikisht për të mbrojtur në logjikën e vietnamezme atë dheun, lirin, sovranitetin, bashkimin e vendit ndarë pa drejtësisht në vitin 54 dhe në logjikën e Amerikës të nderonin ata që ranë për hir të angazhimit të Amerikës, demokracisë më të madhe në botë, përfitoren e lirisë, demokracisë në çdo vend të globit, për hir të angazhimit për të qenë garant të normave civilizuese, ata që ranë heroikisht për të mbrojtur Amerikën të gjallë, ata që kombi duhet të shohë si shembuj të vetë sakrificës për nderin e Amerikës, ata të rënë në atë ndeshje gigande në mërtë moralit të dy kategorive të kundër të morali, kujtohen vetëm një herë në vit, në ditën e martirëve të Vietnamit, edhe në ditën e të rënëve në Vietnam, që prehen në përjetësin varezat e Arlingtonit në Washington. Sot shkruhet se Vietnami ishte një gabim, se lufta në Vietnam ishte idiote, ishte një luftë ku Amerika u thye, u mund nga e cila doli e humbur, por ashtë e mundur që sot gjykojmë objektivisht për luftrat e një gjysmë shekullin parë, dy epoka, ajo e luftës dhe ajo e paqes. Kush kishte drejt, brezi që bëri luftë apo brezi sotshëm, i përkushtuar për bashkëtesë, e kush mund të japë një përgjigje racionale? Epokat ndryshme, mentalitetet ndryshme, moralet ndryshme. Në vitet 60, socializmi dhe rendi socialist ishin akoma tërheqës për popujt e shtypur, barazia shoqërore, premtimet për punë për gjithë, shërbime mjekësore për gjithë, shkollim falas për gjithë, bollëke jetë lumtur, kishin gjetur shtrat të popujt e vuajtur të gjitha kontinenteve. Utopi, por e këndshme, ëndër, por njerëzit e thjesht pëlqenin ta jetonin. Ideologjia majtiste kishte arritur të krijonte moralin e gatishmërisë për vetë sakrifikim për arritjen e qëllimeve. Me këtë moral ishin gatuar edhe vietnamezët, të cilët në ato vite lufte ishin të gatshëm të jepnin jetën për të fituar mbi imperializmin. Morali i shoqërisë kapitaliste ishte krejt tjetër. Ishte ai demokracisë në çdo vend të globit, të drejtave të njeriu. Dhe luftën për drejtat e njeriut e kishin marrë përsi për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duke i ndaluar shtrirje e komunizmit. Nëse vendi komunist do të fitonte edhe në Vietnamin e Jugut, rreziku i shtrirjes së tij në Kambozhë, Tajland, Malezi e me radhë në vendet tjera të Azisë ishte eminent. Efekti domino e angazhoi Amerikën në Vietnam. Ishte luftë midis dy sistemeve, sistemit kapitalist dhe atij socialist. Fush lufte ishte Vietnami, mish për top ishin vietnamezët, të cilët në disa breza ishin lindur dhe rritur në luftë, që nuk dinin të bënin asgjë tjetër më mirë se sa luftën. Shtetet e Bashkuara nuk ishin përballë vetëm Vietnamit, edhe vetë populli amerikan nuk e dëshironte luftën. Faleminderit.